Trump shërbeu patate të skuqura në McDonald's, klientët u kontrolluan paraprakisht nga shërbimi sekret i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka udhëhequr shkurtimisht punët gjatë një vizite të menaxhuar të dielën në McDonald's, Pennsylvania, i veshur me një përparse kandidati republikan për president, i nxori patatet e skuqura nga vaji nxehti, tundi, kriposi dhe i vendosi për shërbim. A i lavdëroi stafin dhe kompanin më pas, nxori kokën nga dritarja dhe bëri me dorë një turme që ishte mbledhur mata rrugës. A i filloi t'i shpërndante ushqim edhe makinave që prisnin në radhë para mbërritjes së tij. Restoranti ishte i mbyllur për publikun gjatë vizitës së Trump dhe shoferët të cilve Trump u shërbente u kontrolluan nga shërbimi sekret i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe u pozicionuan për para mbërritjes së tij. Askush nuk porositi ushqim. Në vend kësaj, të pranishmit morën gjithçka që u dha Trump. Trump ishte aty për disa minuta, por i pyetur nëse do të pranonte rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2024, ai u përgjigj: "Sigurisht, nëse janë zgjedhje të drejta", tha ai, siç ka bërë më parë. Trump, një miliarder i pasurive të paluajtshme, i kthyer në politikan, gjithashtu nuk ju përgjigj pyetjes nëse ai e mbështeste rritjen e pagës minimale.